Sot vendosin e shtyllave. Nesër vazhdojmë me vendosjen e do vazhdojmë me aportin e ndryshimit, do vazhdojmë me rrjetin. Ne kemi kablimin e gjithë kablimit, policimin nga kabina, aty do vendosen do një panel komandimit të semaforëve. Në krajin aty në fund do të jetë paneli i semaforëve, mandej do vendosen përfundimisht edhe semafor që të vjen. Tani un mendoj është mirë që timi me buton. Që të kemi mundësi që ta komandojnë edhe kalimtarët me buton atë semaforit. Sa herë që duhet me kalu, ose kush ka nevojë me kalu këtë e djeshme për trafikën. Me i te grupin e një kuna si dhe... Si që kini nërë me specialistë. Okay.